Myrto Uzuni ka hyrë në zemrat e tifozëve të Granadas, pavarësisht një sezoni as pak pozitiv të ekipit të tij. Me golin dhe lojën ndaj skuadrës së Osasunës, ai u vlerësua si më i miri në fushë, ndërkohë që me deklarata pas saj si njeriu më i përkushtuar ndaj stemës dhe fanellës. Sulmuesi i kombëtarës shqiptare tha se vazhdon të luajë me gjilpëra për shkak të dëmtimit dhe se nuk stërvitet as pak, por vetëm aktivizohet në ndeshje. Reagimet e tifozëve kanë qenë të shumta, ndërkohë që blogeri Fran Rodriguez, i cili shprehu shumë qartë rëndësinë e Uzunit për skuadrën spanjolle. Kur je përpara një turneu të tillë si europiani, ti nuk mund të mbasësh mundësinë për të luajtur për vendin tënd, për Shqipërinë, siç e ka thënë së fundmi dhe për Movistar.